mbi emrin dhe nga vini? Unë jam Jaser Mamuti, vin nga Saraj i Shkupit. Cili është qëllimi që keni ardhur sot? Qëllimi jonë që kemi ardhur në Istanbul të Turqisë është që të bëjmë vizita shqiptarëve tonë dhe të krenohemi me suksesin e tyre. Sepse dhimbja dhe sakrifica e madhe të cilën kombi ynë ka bërë gjatë gjithë këtyre dekadave, na ka shtyrë që të vijmë këtu dhe të hulumtojmë njerëzit me sukses shqiptarë të cilët e kanë lëshuar vendlindjen e tyre nga 1913 deri në kohën e Vasco Çubrilovicit të fundit, ku me një përndekje të madhe, me një dhimbje të madhe sot gjenden këtu. Dhe ajo çfarë ndëgjoj këtu, këto tinguj përderisa na shoqërojnë të shoqërisë kulturore artistike Karshiaka, besoj që më kanë bërë të ndjehem sikur jam në Shkup. Faktikisht tani po flasëm në Shqip, faktikisht unë po bëj 12 vjetë që rrinë në Turqi, unë jam i Elbasanit, i Shqipëris, po këto vlezit që po këndojnë, me të vërtet t'japin emocione dhe unë është hera dytë që po i filmoj këto, dhe inshallah do i ndjek, si që këtë kulturë, Shqiptarët tonë, Shqipëris, Kosovës, Maqedonisë, mos të harrojnë, dhe juve ju lutem emrin, bejim dhe nga vini. Unë jam Recep Ademi, vi nga Saraj i Shkupit. Ju përshëndes të gjithve, ju përshëndes të gjithë shqiptarët këtu në Turqi. Unë gati 16 vite, mire me gazetari, kam punuar në shumë media, tani jam themeluesi një portali Amerika Radio. Kemi ardhur këtu që të vizitojmë shqiptarët në Turqi, kemi realizuar një intervist me zotrin Kelmendin, njëri i cili është shumë i suksesshëm, ka qenë, do me thënë, këtu në Turqi, dhe ka një kompani të madhe për turizëm. Po ashtu ishte themelues edhe një kompanie pra Onur. Si e ndini veten sot në këtë ambient që gjetet tu? A dini gjë të tillë apo thjesht rastisit? Jo, ne komplet erdhëm me një mision tjetër. Mirë po jemi të ftuar pra prej zotri Qamil Bytyçit, kryetarit, drejtorit, ekzekutiv të qendrës kulturore të Kosovës, edhe i naftoje rastisht ishte një surprizë e madhe për neve. Është kënaqësi e madhe t'i ndëgjosh bashkëdhëtarët tanë të cilët kanë ardhur motin, ndoshta para 50 viteve, 70 viteve, janë larguar nga Shkupi, nga vendet tjera të Kosovës dhe kanë ardhur këto. Këto janë momente me plot emocione. Definitivisht unë i përgëzoj për këtë organizim dhe ju dëshiroj gjitha të mirat në jetë. A kej mesaj për shqiptarët e atjeshëm Kosovës, Shqipërisë, Maqedonisë, për këta shqiptarë këtu, çfarë do të dojë të thojë atyre? Unë mendoj se asnjëherë nuk duhet të shkëputet lidhja me shqiptarët në Turqi. Shqiptarët e Maqedonisë këtu e kanë gjakun, këtu e kanë fisin, këtu e kanë familjet. Ne kemi këtu shumë kushërin, unë e kam edhe tezën këtu në Stambol. Do me thënë ajo ka ardhur këtu diku para 60 viteve. Një pjesë të madhe të kushërive të babës kanë ardhur këtu viteve 60 dhe 70. Ndoshta disa i kam parë, disa nuk i kam parë. Ndoshta ka nipa dhe stërnipa cilët nuk jam takuar dheri tani. Unë dëshiroj që këto lidhje në timbajmë në shqiptarët e Maqedonisë, po ashtu edhe të Kosovës, se tek e fundit të gjaku nuk bëhet ujë. Ne duhet timbajmë deri në momentin e fundit, pasi këto janë pjesë e familjes tonë. Dhe dëshirojmë që këto të na vizitojnë më shpesh në Shkup, po ashtu edhe ne të vim këto të vizitojmë në Turqi. Ju falenderoj shumë, dhe njëherë për këthejmë në juve, po bëjtë një të pytje, cili është mesazhi që ti do t'i japësh shqiptarët atje për shqiptarët e Turqisë? Me të vërtetë kam emocione, duhet ta pranoj dhimbja e madhe që shumë bashkombaston në Shkup, Kumanov, Tetov, Gostivar, deri në Strug, që kanë lidhje fare fisnore këtu në Turqi, i bën që të ndjen një nostalgji të madhe. Unë ju them kështu, e janë i vizitoni këta shqiptarë këtu, me ordin tuaj ju do të sjellni freski tek shpirtat e tyre. Do t'u alargoni mallëngjimin, brengat, do t'u alargoni mërzinë e madhe që e kanë akumuluar gjatë gjithë këtyre viteve. Por mesazhi tjetër për shqiptarët e këtujt, të cilët jetojnë në Turqi, është që mos të harojnë asnjëherë gjuhën e ëmbël, gjuhën shqipe. Gjuhë e cila në vete i ka 36 shkronjat e arta. Prandaj të ndjekin dhe të mësojnë gjuhën shqipe. Mesazhi im për shqiptarët e këtujt është të bëjnë çmos
që ti artikulojnë vlerat e kombit, përveç muzikës, folklorit, edhe maksimalisht tentojnë që ta mësojnë gjuhën shqipe. Qendra kulturore e Kosovës, me sakrificën e madhe që zotri Qamil Bytyqi mund kalon pa tekst, njeri që mëse 20 vite ka sakrifikuar jetën e ti duke mësuar nxënësve dhe studentave, kursistëve të ndryshëm gjuhën shqipe. Unë nuk kam takuar asnjë. Të gjithë e bën për një pak, kurse ai këtë punë e bën gratis, e bën falas. Dhe kjo më ka impresionuar. Dhe nuk do të haroj deri në vdekjen time emrin e bekuar të Qamil Bytyqit. Nuk falenderoj shumë dhe do doja të shtoja që në Turqi ka shumë shqiptar. Por më thonë që Stambolli është qyteti që ka më shumë shqiptar në botë. Nuk e di a jeni të informuar apo jo? Edhe përveç Stambollit, shifra jo zyrtare po numëron mbi 5 milion shqiptar dhe një herë mund ka bërë përshtypje është një qytet Adana. Është goxha larg, është afër Siris. Ati ishte një shoqat shoqat shqiptare rumeli, siç e thon këtu Turqi. Këto kishin emigruar që para 100 ca vjetësh. Nga Prishtina e Kosovës dhe zotria që ne kemi bërë herë reportazh fliste shqipen perfekt si ne, pa ndryshim. Dhe ajo më bëri shumë përshtypje dhe si keni mundur me rujtur. Ndërkohë që ajo përgjigjë duke thonë që në fshatin ton kur vjen një doktor apo një mësues që qeveria e përcakton për të punuar në atë fshat, pas e vjen nga fshati jon mëson shqip, pastaj vazhdon punën. Dhe kur del në fshati jon që i del atyra në një vend tjetër, ai gjuhën shqipe ka gjuhën të dytë. Kjo më ka bërë më shumë përshtypje, ndoshta si pra kësaj mund të ketë shumë fshatra në Turqi. Unë edhe pse kam 12 vjet që jetoj këtu, emocioni nuk mbaron asnjëherë. Unë ju falenderoj shumë dhe ju them që ju lumshi këmbët që keni ardhur deri këtu dhe gjithë shqiptarëve kudo që na ndjekin. Troja shqiptare ndoshta janë coptur, por shqiptarët janë mdhenj, janë gjithanë në botë. Isha dhe qofshin mdhenj atje ku janë. Edhe një mesazh dua që të shtoj. Të nderuar shqiptarët e mi Bashkombas të Shtrentit, bëni çfarë të bëni, investoni maksimum në kapitalin më të madh dhe më të çmueshëm, jo në beton, jo në ndërtim, jo në asgjë tjetër, vetëm në tru, në dije. Fjala e parë e shenjta fjalë të cilët është e shpallur prej Zotit është lexo. Lexo, lexo, lexo. Me lexim besoj që njeriu do të fiton dinjitetin e tij, do të fiton dije, respekt dhe do t'i hapën shtigje të reja që asnjëherë më parë nuk i ka paramenduar që më janë të mundshme. Vetëm me lexim dhe me mësim. Faleminderit. Faleminderit. Suhare kaj mali sheva, oh.